COVID-19 është bërë një vrasës famkeq që sulmon disa organe të njeriut e sidomos mushkrit. Të mushuarit dhe ata me sëmundje të tjera janë më të cënueshmit. Infeksionet e para në njerëz janë regjistruar në Vuhan të Kinës në dhjetor të vitit 2019 dhe më pas janë përhapur shpejt në të gjithë planetin. Irani ka regjistruar infeksionet e para në shkurt të vitit 2020. Brenda ditësh është bërë epicentër globale. Kritikët thonë se gabimet e qeverisë kanë kushtuar me jetë. You saw them first deny it, then downplay it. The challenge is that the health and welfare of its own people is not priority number one. And when you're facing global pandemic, that means your citizens are going to bear the brunt of it. Vendet evropiane kanë shpresuar se sistemet e tyre shëndetësore të financuara mirë do të ofronin një farë mbrojtjeje, por kontinenti është goditur shumë. Kostoja në veri të Italisë ka qenë epicentra e shpërthimit të parë në Evropë. Mjeku Francesco Tursi kujton tmerrin që është përhapur. Ma ne arrivano 2, ne arrivano 3 e veniamo inondati da subito senza riuscire a pensare da pazienti in insufficienza respiratoria grave che non respiravano. Questo ci ha letteralmente cambiato la vita. Tursi është infektuar me koronavirus disa ditë më vonë dhe ka kaluar një muaj në spital. Derisa rastet shumoheshin, Italia është futur në izolim. Në ditët në vijim, disa vende evropiane kanë raportuar për raste. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka shpallur pandeminë globale më 11 mars. And we're deeply concerned both by the alarming levels of spread and severity and by the alarming levels of inaction. We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic. Pandemic is not a word to use lightly or carelessly. It's a word that, if misused, can cause unreasonable fear or unjustified acceptance that the fight is over, leading to unnecessary suffering and death. Spanja, Franca dhe disa shtete të tjera evropiane janë futur në izolim. Britania e ka shtyrë këtë vendim edhe për 2 javë të tjera përkundër rekomandimeve shkencore. Had we introduced lockdown measures a week earlier, we would have reduced the final death toll by at least a half. Në fillim të majit të vitit 2020, Shtetet e Bashkuara kanë pasur përqindjen më të lartë të njerëzve të sëmurë me COVID-19 krahasuar me të gjitha vendet e industrializuara. Numri të vdekurve atje ka kaluar tashmë 500.000. America's public health resilience has been shown to be an utter failure with COVID-19. You know, we're the richest country in the world and the poorest performer on a pandemic. That's inexcusable. Gostin dhe të tjerë ja hedhin pjesën më të madhe të fajit administratës së ish-presidentit Donald Trump. It was a response that was not based on science, it was not well organized, and it did not communicate in a forthright way with the public. Ekspertët kanë akuzuar Trumpin për reagim të minimizuar ndaj pandemisë, duke promovuar trajtime jo të besueshme dhe duke lënë më një anë shkencëtarët. Supposing we hit the body with a tremendous, whether it's ultraviolet or just very powerful light. And I think you said that hasn't been checked, but you're going to test it. Këtë muaj në Shën Petersburg është zbuluar një monument për t'i nderuar mjekët që kanë vdekur duke trajtuar pacientë gjatë vitit të kaluar. Qeveria ruse ka raportuar për më shumë se 160.000 viktima gjatë vitit të kaluar. Maria Kasjanenko është eveja e skulptorit të monumentit Roman Shustrov, I cili gjithashtu ka vdekur nga koronavirusi. Люди должны помнить, насколько много мы потеряли. И лично для меня эта болезнь унесла половину моей семьи. Для меня лично это очень важно. Я думаю, что для многих такой же личный повод есть как-то ценить эту скульптуру, но вообще, в принципе, для всех людей это будет символом. Pandemia COVID-19 ka ekspozuar mangësitë edhe në kujdesin shëndetësor në Ukrainë.
në Çernivtsi, në perëndim të Ukrainës, ka nisur të shihen përmirësime në burimet spitalore, por numri i pacientëve është në rritje çdo диtë. Да, напевно, це найгірше, що взагалі що і бачила, це як коли люди задихаються, ти не можеш нічим допомогти. Кожний день такий важкий день, мається на увазі, коли багато пацієнтів, або коли важкі пацієнти, воно просто вириває шматок тебе, от і все. А ти, напевно, протягом року вийшло так, що вже, напевно, вже нема що зсередини виривати. Все. Я не знаю, як пояснити, чесно, не знаю. Vendet e Azisë Qendrore kanë luftuar gjithashtu. Kirgizia ka përjetuar rritje të mprehtë të infeksioneve në verën e vitit 2020, kur masat e izolimit janë lehtësuar. Turkmenistani ende nuk e ka pranuar që virusi është përhapur në vend, ndërsa Tagjikistani nuk e ka pranuar asnjë infeksion deri në prill të vitit 2020. За день поступает около 300-500 человек. На сегодняшний день поступило 127 человек. Из них двое госпитализированы в тяжелом состоянии в 6-ю больницу. Почему становится больных очень много и тяжело? Потому что многие пациенты, вообще наши пациенты, информационная работа очень была слабой, упущены, потому что массовая информационная работа не проводилась с населением, и вот этот карантинный режим рано снялась, поэтому у нас был нарушен режим, эпидрежим нарушен. И в основном пациенты занимаются самолечением. Por nga fundi i vitit 2020, shkenca ka ofruar shpresë. Testet mjekësore kanë treguar se disa vaksina ofrojnë mbrojtje të jashtëzakonshme kundër sëmundjes COVID-19. We cannot underestimate the scale of achievement that this has been to go from the identification of a new virus and sequence it only in January of 2020 to 11 months later having a number of safe and extraordinarily effective vaccines. Sigurimi i shpërndarjes së drejtë të vaksinave në të gjithë planetin ka qenë shqetësim nga fillimi. OBSH, Gavi, Alianca e Vaksinave dhe të tjerë kanë formuar iniciativën COVAX, e cila synon të shpërndajë vaksina falas në mbi 90 vende të botës. Today, I'm glad to announce that COVAX has signed an agreement with Pfizer-BioNTech for up to 40 million doses of its vaccine. Additionally, pending WHO emergency use listing, we expect almost 150 million doses of the AstraZeneca Oxford vaccine to be available for distribution by COVAX in the first quarter of this year. Together, these announcements mean COVAX could begin delivering doses in February. Në të gjithë botën, numri i viktimave nga koronavirusi ka kaluar 2.6 milion. Ndikimi ekonomik ka shkaktuar një nga krizat më të këqija ekonomike që nga depresioni i madh i viteve 1930. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres ka dhënë këtë deklaratë ku shifra viktimave nga koronavirusi ka kaluar 2 milion. Our world has reached a heart-wrenching milestone. The COVID-19 pandemic has now claimed 2 million lives. Behind this staggering number are names and faces. The smile, now only a memory, the seat forever empty at the dinner table, the room that echoes with the silence of a loved one. Sadly, the deadly impact of the pandemic has been made worse by the absence of a global coordinated effort. In the memory of those 2 million souls, the world must act with far greater solidarity. Now is the time. Train the